52 vjeçari Dhori Rapi ka mbetur i vdekur në vend pasi është goditur me shkopin që ruante bagëti djali i tij, 25 vjeçari Erdis Rapi. Ngjarja është shënuar në fshatin Luar të Rockovecit, aty ku edhe familja banonte, ndërsa gjithçka është regjistruar vetëm pak metra larg shtëpisë ku jetonin At e Bir. Banorët e zonës së të afërm të familjes kanë treguar se ata kishin probleme të shëndetit mendor dhe shpeshherë kanë pasur konflikte me njëri tjetrin. Ktu ka ndodhur ngjarje? Ktu. Ktu janë gjaku, kështu përmbysh. I hapin kokën mbrapa. Ëh. Dulën. Ju kjo mbrapa kokës. Me çfarë kishte qëlluar? Me shkop. Me një shkop që ruante dhënë. Me atë e qëlloi me shkop. E ja mori policia shkopin se ishte tërë gjak shkopin. Djali duhet që të ta marrë institucionit, të vejë në një institucion shtetëror, edhe mos të kthehet më në shtëpi të kujdese shteti. Ti jap një copë bukë atje, të haj, se do bëhet agresiv. Edhe i agresiv. Është se djali është agresiv këtu tash në këtë mes. Që si ki ai djali është agresiv, mundet të smuret prapë nesër pas nesër ai vjen me vret mua, vjen vret këtë, vret në hallë. Keni frikë? Shumë kemi frikë. Frikë? Jas na zgju minatën. Më herë ka qenë me çmendim, si i bi dhe jati. Shkurtimisht. Kjo është e gjithë. Tani ata kanë mbetur dy vëllezë këtu, ky tani si mora vesh tani, e qëllon, do të thonë kishim mos marr veshje. I biri godit tjati. Për çfarë kishim mos marr veshje? Mos marr veshje, po i goditur ai ekipi rësi njëri më pa mend në kokë. Çfarë do të di? Çfarë themu në ishin çmendim? Ka vajtur kësaj. Lagjaj, me familjen, si sillë? Po si sillë, nuk sillëshin, pe neve nuk kishte ndoj problem, asgjë, vetëm me brana brana shpi, babaj me atë birin. Jetoni në një banes? Në një banes, për një banes. E rri, mu se 25 dhe gjatë vishë. Urdo? Para konflikte kanë pasur? Po, qa konflikte kanë pasur, ja, te ke bërti këta, te ka bërti asë një problem ku qa. Pa e sa një ju kanë qënë agresial, ka qënë? Ka qënë spital, ka qënë. Ka qënë në të në Vlorë. Me aj sa dini ju pse e kanë nxjerr? E kanë quar aty në Vlorë, e kanë lëshëruar, ka ardhur në mend. Ka ardhur në mend e ka prunë ata. Sa pjesëtar janë në familje? Ata janë në dy quna janë aty edhe jati tre. E shoqja, do më thënë, e jem me quna të dhikë. E jem me quna të dhikë e jem. E s'ka në një diska të shkete, edhe i qikë. Pa punësia dhe pa punonë, nuk punonë të e jati, ja këshu vinë ato punë. E me ndimë sociale që i të shteti. Mësohet se prej disa kohësh, a i jetonte në këtë shtëpi modeste në fshatin Luar në Rockovec, së bashku me babajnë e ti, ndërsa merej vetëm e ruajtjen e bagëtive.